ndryshimi është gjithmonë i përmirë. Absolutisht. Kryefjala është ndryshimi me tanata që atakojmë. Le të japim me tanë forcat me 25 prill. Mbështesim ofertën e Partisë Demokratike me votë dhe përgjegjësitë në qytetare. Çfarë do të bëjmë Bosh. Shka. Po më bëj shoh, po më arvin tek të hallë këtu. Po i shoh, shpejt, shpejt, me dalë 25, tamam. Si duket situata? Situata? Ha. Zëre dop. Dop, ha? Hajde, duhet me ndryshu kjo situatë. Me forca, me korraj, me tëna gjatë. Me tëna forca, se bolla, shtë e dy ku ku. Ka shku njerëz dhe kus. Kus banë ma. Sa thuin? Njëra. Si shkan? Njëra. Se keni bo? Falem, zotim. Do dhe mërzit? Pa i shumë. Apo keni pun? Pa i shumë, zotim. A hes? Pa i diqka. Shtire, so si koha. Shtire, si koha. Hajde. Hajde, duhet me nërshu i fije dhe ti japim fort. Duhet. Duhet. Dhe ti japim fort me 25 prill. Me do është zotim. Dhe qatë kena mi shoke dhe shumë mirë. Falminer. Fërshlet, të rejtë anët mirët. Apo keni pun? Si punë, pa i shumë. Si koha, shtia, shtia, shumë, pa i shumë, gjitha nëj. Me që hajde, do të nërshojnë gjanat? Shumë, me kontributin e punën e tanëve ne. Ne t'i japim me tana forcat, i ta dit, pak dit që në ndojnë për i doatë 65. Falem në shumë, falem në shumë. Tanat mirat, mërë pashim.